Mbrama zonja dhe zotrin, mirë se takohemi bashkë në edicionin e lajmeve të orës 20, pas pak ndër të tjera do të ndisni. Korrespondencat që i ka siguruar Klan Kosova dëshmojnë se Agon Musliuti ishte identifikuar qysh më herët si person me telashe shëndetësore, kjo edhe nga shkresat e ardhura nga Gjilani, por edhe nga kontrollat e bëra në Prishtinë. Bashkimi Evropian e ftoi presidentin Hashim Thaçi për të marrë pjesë në samitin virtual të Zagrebit, por kryeministri Albin Kurti ka vlerësuar se natyra e kësaj mbledhje ishte e përmasave të liderëve qeveritar. Shkëlzen Gashi ka akuzuar kryeministrin Albin Kurti se e sakrifikoi kur vendosi ta shkarkojë nga detyra e këshilltarit politik. Si mysafir sonte në Rubikon, politikologu sjell shumë detaje nga debati për krimat. Ministri i Financave Besnik Bislimi ka bërë një sqarim publik për formën e keqpërdorimit të pakos emergjente, sipas tij është evidentuar një kontabilist i cili ka aplikuar të përfitojë si punëtore 23 bizneseve. Tyrbët dhe faltoret e tjera që janë adresa vizitash e lutjesh në ditën e Shën Gjergjit sot ishin të mbyllura, të paktën në komunën e Rahovecit, vendimin e mori komuna kundër masave antipandemi. Art Motion i bashkangjitet kampanjes Rin Shpejt, duke dhuruar 3 muaj falas aplikacionin për të gjithë kosovarët. Për të përfituar 3 muaj falas aplikacionin, klikoni këtu. Një grup i bashkëdhetarëve kanë arritur sot në aeroportin e Ademir Shari në Prishtinë, por ata nuk po lejohen që të shkojnë askund pa ju bërë kontrollat e nevojshme, natyrisht lidhur me masat ndaj COVID-19 pandemisë. Por për të marrë më shumë informacione se si është situata atje tani kur kanë kaluar ndoshta rreth 2 orë prej që kanë arritur në aeroport, ne do të lidhemi drejt për së drejti me kolegën tonë Qëndres Tërshana, që gjendet në aeroportin e Prishtinës, nga ku edhe do të marrim më shumë informacione. Qëndres, mirëmbrëma, linja për ju. Atëherë, përshëndetje për ju në studio dhe gjithë shikuesit e Klan Kosovës. Aktualisht po ju flas nga aeroporti ndërkombëtar i Prishtinës Adem Jashari, ku në orën 18:00 ka mbërritur një aeroplan me pasagjer nga 3 shtete skandinave, që është Suedia, Norvegjia dhe Finlanda. Qytetarë kosovarë nga këto vende umblodhën në aeroplan dhe erdhën në Kosovë pas pandemisë që ndodhi në gjithë vendin. Ne kemi biseduar me disa nga këta persona, pra 150 persona të cilët kanë ardhur sot. Ata u shprehën të lumtur që përfundimisht erdhën në Kosovë, megjithatë shprehen keqardhje nëse me situatën që po ndodh këtu, sidomos ata nga Suedia, për arsye se në Suedi nuk ka pas ndryshime të mëdha në sistemin e jetesës për shkak të pandemisë. Ata u shprehen të lumtur dhe shumë falënderues për ambasadën e Kosovës në Suedi dhe institucionet kosovare për bashkëpunimin për sjelljen e tyre këtu. Mirpo është dikush që po ankohet sa i përket kësaj këti procesi, pra mbetës kam një qytetar nga Mitrovica i cili ka kohë që pret pra nga ora 18:00 për një familjar dhe nuk ka marrur ende informacione. Zotnia, kështë mujtë me nga të regu cilat janë informacione që i dene dhe kënjë një të e prit. Quve më sa Zanelin nga Mitrovica, si të thetë edhe jo, e pres shoqen, është 68 vjeqare, ka ardhë nga Finlanda, në Suedi, fej Suedis, tani në Kosovë. Është një proces shumë nga dalë këtu, maltretuës. Këto institucionet tona nuk e di që farë po mendojnë. Këta vend se me i pranua qytetarët e vetë, e me i shtingjirin e vetë, këta vetë që janë të ju refuzue. Kushtetuta thotë nuk i e drejt me ndalua. Këta faktikisht po i marim po ndalojnë. Kjo po i bjen që po e burgos njerin e lirë. Pa kur farë arsye, nuk e di dhe kur dëshkon kjo qeveri. Dali njerëzit 3, 10 pasagjera, ose 15, sa kanë dalë dhe i qëtash. Shumica kanë qenë 3, ka dulen ata, me njëfësi. Po duf ka me pas Arben Viti, diçka, Albin Kurtin, ose Sveqlen, për mu lirua dhe me shku në shtëpe. E tjerë, qka do të bojnë kër nuk kanë të njëfësham? Ti marën të burgosin. Unë nuk e di ndryshë si qua kjo, veç burgosje. Mënën me ilëshue në shkojnë shtapenet i kontrolloj. Falinderit, të ndërum. Tërë gjithë utare që ardhe me këtë aeroplan, po kontrollohen pra në aeroportin ndërkombëtar Adem Jashari dhe më pas ata cilët kanë probleme shëndetësore do të lirohen për në shtëpi, ndërsa të tjere do të dërgohen në karantinë. Lida për ju në studion.
Faleminderit qendres për gjitha këto informacione që sollën. Në fakt në karantin të dielën vdiq 25 vjeçari i ardhur nga Gjermania. Klan Kosova ka siguruar korrespondencën e emailave të shtabit të emergjencës së Gjilanit dhe qendrës operative në Prishtinë. Nga këta të fundit është kërkuar urgjentisht t'i dërgohet një psikolog për të trajtuar Agon Musliun. Njëkohësisht komunikim më kishim pasur edhe zyrtarët e ministrisë me menaxhmentin e qendrës. Nuk pas asë edhe një vetëmin dokument i cili do të vërtetonde për ndonjë të vetëmin smundje të tij. Kështu deklaroi të hënën sekretari Ministrisë së Shëndetësisë rreth dyshimeve se i riu 25 vjeçar nga Gjilani, që ran nga kati 7 i konvikteve, kishte depresion apo sëmundje tjera. Në një farë mënyre, zyrtar të shëndetësisë, sikurse edhe ministri në detyrë i këtij dikasteri Arben Vitia, hoqën përgjegjësinë se bën lëshime gjatë trajtimit të ndjerit në karantinë, por në disa dokumente të siguruara nga Klan Kosova shihet krejt e kundërta. Autoritetet ishin njoftuar qysh më 1 maj para se Agon Musliu të arrinte në Kosovë nga Gjermania se ai ishte i sëmurë nga Mëlçia, për çka babai kërkonte leje ta priste të birin në aeroport. Njoftimin e kishte bërë qendra operative emergjente e Gjilanit, e cila edhe më 3 maj, pak pas orës 17, dërgoi një kërkesë të re. Të nderuar, Agon Musliu në konviktin numër 7, kati 4 i lindur me 30-12-1994 është kthyer dje nga Gjermania. Ju kërkojmë urgjentisht nëse ka mundësi ju si shtabi emergjencave në Prishtinë të kontrollohet nga neuropsikiatri sepse është depresiv. Presim konfirmimin tuaj. Qendra operative emergjente në Prishtinë vetëm pak minuta më pas i kishte siguruar kolegët nga Gjilani se një ekip po shkon ta trajtoj të karantinuarin. Ndërkohë përgjegjësi kësaj qendre Valdet Hashani në një tjetër dokument del se qysh në orën 16 të asaj dite kishte evidentuar ankesën e të ndjerit dhe tre personave tjerë se kishin shfaqur shqetësime shëndetësore dhe kishin kërkuar këshillime specialistike. Kështu kishte kërkuar që atyre të sigurohej vizita në psikolog, psikiatër apo tek ndonjë ekspert i neurologjisë. I gjithë ky komunikim në bazë të kohës së dërgesave po i bie të ketë ndodhur para dhe gjatë kohës kur sipas raportit të policisë të së hënës, indjeri kishte rënë nga kati 4 në orën 5:20 të pasdites. Sidoqoftë, këto dhe detaje tjera për rastin tashmë janë duke u hetuar nga prokuroria e shtetit dhe për vdekjen e 25 vjeçarit është krijuar edhe një komision hetimor parlamentar. Për vdekjen e Musliut u debatua edhe në Komisionin Shëndetësor Parlamentar, nga ty u kërkua krijimi i një komisioni hetimor lidhur me këtë gjë. Po këmgullin se Ministria Shëndetësisë është fajtore që në qendrën e studentëve u vetëvron një person që ishte izoluar aty. Partia Demokratike e Kosovës të martën propozoi krijimin e një komisioni hetimor parlamentar për këtë çështje. Lirimin e njerëzve më të njohshëm nga karantina, edhe me diagnozat rrejshme, ndërsa ato realet nuk janë trajtu dhe si pasoj kemi vdekjen e një trio. Kjo i dizuri vend edhe në debatin antarve të Komisionit për Shëndetësi që u mblodhën pas një pauze për shkak të pandemisë. Mbështetje për këtë iniciativ premtuan edhe nga partia e ministrit në detyr, Arben Vitia. Vetë se vetëvendosje thot që paraprakisht duhet dhënë hapsir organeve të drejtësisë. Në rast se kjo mund tjetë e pamjaftushme, ne si deputet lëvizës vetëvendosje e mbështesim edhe një hetim parlamentar në lidhe me këtë qështje. Në gjashëm mendon edhe kryetaria komisionit Albena Reshitaj nga AAK. T'ja lëmë organeve drejtësisë të merren me rastin, e nëse ka nevoj pastaj edhe një komision parlamentar, pse jo. Ndërsa Haxhi Avdyli nga LDK konsideron se kjo tragedi nuk duhet shfrytzuar politikisht, teksa shprehet pro një komisioni hetimor. Ky rast duhet të analizohet dhe të hetohet nga organet gjetëse. Në këtë takim, për 2 orë gjysmë, deputetët diskutuan edhe për testet e mjekët të ardhur nga Serbia, si dhe për kushtetutshmërinë e masave anti-Covid. Për këtë të fundit, vetëvendosje e PDK nuk pajtohen në interpretime. Janë në përputhje të plot edhe me të drejtat e njeriut. Kishë në me recept, të marrë me recept të shkruar në parti edhe marrë mi prezentu. Kritika pati edhe për manipulim të shifrave me viktima dhe të infektuar. Për të gjitha këto, në komision do të raportojnë përgjegjësit institucional javën ardhshme. Aktivistë të Partisë Socialdemokrate sot organizuan një aksion simbolik para qeverisë së Kosovës. Ata në fakt e futën në karantinë ekzekutivin.
qeverinë e vendosën në karantinë. Izolimin e objektit qeveritar këtë të marrë të bën aktivistë të Partisë Socialdemokrate. Thonë se kanë arsye. Janë udhëhecësit e kësaj karantine, që sot duhet karantinuar. Karantina ka shërbyer si mjet për përndjekje politike dhe si mënyrë për ta pengu punën e kuvendit. Shkas për karantinimin e ekzekutivit, Zgjim Hyseni po thota kene dhe vdekin e 25-vjeçarit Agon Musliu në qendrën e studentve në Prishtinë. E përgjegjës për këtë, ky bën ministra Gjelel Sfese në Arben Vitin. Midis ligjet edhe shefit, këta gjithmonë zgjedhin shefin. Ministri Vitia me paramendim e ka shkel kushtetutë. Qeverinë në karantinë doli ta vizitoi edhe Frashër Krasniqi, por vetësa për një kujtim. Por kjo mbyllje që këtu ju bë ish bashkëpunëtorëve partijak, PSD-s nuk i zgjati shumë. Me të larguar aktivistët, shirita të hoqen. Në këtë objekt nuk është më vendi i punës i shkëlzen në gashit, atë e shkarkoj nga posti i këshiltarit, kryeministri Albin Kurti. E vetë gashi po thotë që Kurti undikua që të marë një vendim të tilë, ndjekim bashkë një deklarat marë nga emisioni Rubikon. Ju po konsideroni se pa drejt ju është kërkuar që të jep një dërhesje. Unë e kuptoj për presionin që e ka pas, mirë por nuk e arsyetoj. Është dashur të rezistoj? Mendoj se është dashur me usharu komplet intervista, edhe nuk është dashur sepse aty nuk ka kurrë të pavërtet. Mirë po... Se me shkarkimin tuaj, sikur i dha drejt atyre që ju sulmuan. Ju sot jeni me mbrojtje të afërt nga policia. Edhe në këtë emision kërë janë me mbrojtje. Edhe sikur e qaj një mesaj në shtatë e bashkëpunëtorit e tanishëm edhe bashkëpunëtorit e ardhëshëm që në rast sulme dhe ose linqeve publike prej turmave ignorante të partive politike kundërshtare, mundet edhe me i sakrifiku, si që pëtën ju. Komisioni i Venedikut i ka këthyër përgjigjen në kërkesën kryeministrit të Kosovës Albin Kurtit. Aty thuhet se komisioni nuk do të merret me këtë çështje pasi gjykata kushtetuese e Kosovës është duke trajtuar rastin e dekretit të presidentit për mandatarin e qeverisë. Komisioni ka sugjeruar që të respektohet vendimarrja e kushtetueses. Këtë sugjerim e ka mirëpritur kryeministrin detyr Albin Kurti dhe nëse shihet nevoja për sqarime shtesë dhe ndihmë për opinion nga komisioni, do të ndërmerë hapat e nevojshme. E kryeministrin detyrë nuk është ftuar të marë pjesë në samitin virtual të liderve të Ballkanit Perëndimor, të bashkimit evropian me ata të Ballkanit Perëndimor. Kosovën në këtë samit të përfaqëson në presidenti i Republikës Hashim Thaçi. Presidenti Hashim Thaçi zyrtarisht u ftua në samitin online të Zagrebit, që mbahet mes udhëhecësve të Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor të mërkurën. Ftesa u bë publike, tema kyçe diskutimit virtual është përballja me pandeminë dhe ndihma që Evropa duhet jep Ballkanasve për të përballur me krizën. Kurse nga kryeministria treguan se shefi ekzekutivit në detyrë Albin Kurti nuk mori ftesë për këtë takim. Pas kësaj nga zyra e Kurtit tha se qysh më 23 prill kanë marrë vesh se tha që është i ftuar në samit bazuar në praktikat e mëparshme. Nga temat që do të diskutohen në këtë samit, sikurse përgjigjja e qeverisë ndaj COVID-19, perspektiva evropiane dhe angazhimi në kryerjen e reformave ekonomike, sundimi i ligjit dhe ndërtimi i institucioneve funksionale, kuptohet edhe formati i përfaqësimit. Këto tema janë përgjegjësi e ekzekutivit në sistemin tonë qeverisës dhe e rëndom kërkojnë mbështetjen dhe zotimin e kryeministrit. Kjo ftesë do duhet drejtuar tek kryeministri, gjë që nuk ka ndodhur. Ka ngjarje dhe përfaqësime ceremoniale, por kjo nuk ishte një prej tyre. Nga Brukseli, thanë se ftesat janë dërguar krerëve të institucioneve kosovare dhe se imbetet Prishtinës zyrtare të vendosë se kush do e përfaqësoj në samitin virtual të 6 majit. Drejtori në Institutin për Politika Evropiane thotë se ky debat karshi ftesave dëmton Kosovën, sepse sipas tij gjërat për përfaqësim janë të sqaruara. Një vend normal, ky diskutim do ishte i panevojshëm, do ishte i tepërt, pasi që institucionet e shtetit funksionojnë me një mirëbesim edhe me një kultur të komunikimit veçanti kur ka të bëj me temat të politikës e jashtë me lecemi apo të integrimit evropian ku kërkohet
për përkufizim kërkohet një konsenzus. Në fakt, sikur presidenti, ashtu edhe kryeministri për muaj të tërë kanë deklaruar se samitin në kryeqytetin kroat që për shkak të koronavirusit do mbahet virtualisht, mbetet mundësi e madhe për nxjerrjen e vendimit final të BE-s për liberalizimin e vizave. Sot e kuptojmë që nesër liberalizimi vizave për Kosovën as që do diskutohet. Pritje tjera Kosova nuk ka nga kjo samit. Në plan është që pas takimit online, liderët nga të dy palët të dalin me deklaratë të përbashkët, ku në vijat të trasha theksohet perspektiva e palës së dytë drejt antarësimit në Union. Mirë po, presidenti tha që e ka të ndaluar që të ketë ndonjë simbol shtetror para ose prapa vetës gjatë kohës sa mbahet ky samit. Në fakt, ky është një rregull që duhet zbatuar nga të gjitha vendet pjesëmarrëse nga Ballkani, me kërkesë Spanjës. Po të mos ishte situata globale me pandeminë, kryeqyteti Kroacisë me 6 maj do të ishte një koçiri liderëve evropiane ballkanik. Për të mërkurën, hiq një koçirin, kryeministrin Andrej Plenković, të tjerë presidente kryeministrat të 27 vendeve antare të BE-s e 6 të Ballkanit Perëndimor, në Zagreb do paraqiten vetëm virtualisht. Në samitin online që do mbetet në histori për shkak të mënyrës së mbajtjes, pjesëmarrëse janë edhe 5 shtetet evropiane që nuk e njohin shtetin e Kosovës. Aty është Spanja që hoqi veten e mospjesëmarrjes për kësi lloj mbledhish politike për shkak të pjesëmarrjes së Kosovës. Një zyrtar i lartë evropian që nuk deshi t'i përmendë i emri, tha se me gjasë, kjo praktike heqës së veto spanjole vlen vetëm kësaj rale për shkak të situatës me koronavirus. Për një kërkesë e Madridit zyrtar tashmë është plotësuar. Liderët e vendeve të Ballkanit Perëndimor nisur nga ata prej Prishtinës, kur të paraqiten në videokonferencë të samitit të Zagrebit, duhet të kenë sfat neutral pa shenja të mëdha o të vogla që identifikojnë shtetin e tyre. Për zbutjen spanjole karshi shtetit kosovar, merita ka Josep Borrell, ish krye diplomati i Spanjës, që tani është shefi diplomacisë evropiane. Në një intervistë të dhënë për 4 media të shkruara ballkanike, ai ka thënë se si u mbetet vendeve të vetë vendosin nëse duan ta pranojnë Kosovën apo jo. Megjithatë, Borrell sqaron se Unioni pranon diçka që e ka emrin Kosovë dhe me të kanë shkruar marrëveshje. Por në shkrimin e një ujdie tjetër përfaqësuesi i lartë evropian për politikë të jashtme dhe siguri, u alo palve. Kështu nuk e përjashton si opsion as korrigjimin e kufirit Kosovë-Serbi si rezultati marrëveshjes finale. Ne duhet ta lehtësojmë dialogun dhe, si thash, ti marrim parasysh efektet kolaterale të çfarëdo lloj marrëveshje në pjesë tjera të rajonit, ku problemi i lëvizjes së kufive ka qenë gjithmonë i ndjeshëm. Unë kuptoj pozicionin e Gjermanisë dhe të tjerëve, por roli im dhe i përfaqësuesit tim të posaçëm është që ta lehtësojmë dialogun. Duke thënë se evropianët nuk mund të jenë më katolik se Papa në aspektin e marrëdhënies kosovaro-serbe, Borrell e quajti samitin online të Zagrebit ngjarje të madhe. Lehtësimi i masave të lëvizjes për parandalimin e COVID-19 duket se u keq kuptuar nga shumë njerëz në Gjakov. Numri i madh i tyre u pa në rrugë, ndërkohë numri i madh ishte edhe i dënimeve nga ana e policisë. Lehtësimi i masave qeveritare u keq kuptua në Gjakov. Në mbrëmjen e së hënës në këtë qytet, u desh ndërhyrja e policisë nga se turma të mëdha njerëzish dalën për shëtitje. Autori i kësaj video, Fatos Nimani, thotë se kjo të lëviz gjati për afro një orë. Këm dalë për lokalit, dikur rrëth orës nuk, i kum pa këtu ka pas një më i madhë njerëzve, që nuk kanë pas as masa mbrojtëse, as nuk kanë mojtë distancen. Edhe mas disa minutave kum kuptu që policia për shqiptore si shëngon të i shpërndon njerëzit. Në polici të regojnë se në 24 orët e fundit janë hapër një numër i konsideruar shumë i raseve si pasoje thyërje së regulave kundër pandemis. Janë hapër 23 raste për mos befrim si pas dispozitave shëndetësore në po epidemie. Intervenimin e policisë e kishte kërkuar kryetari i Gjakovës, Ardian Gjini, pas i vlerësoj se dalja masovike e qytetarëve ishte rrezik për shpërthimin e një vatëre të rejtë koronavirusit. Kishme qenë në kati madhë, nëse tani do të kemi rastet të reja prapë, me qenë se në Gjakovë po thuaj se janë mbyllë gjitha rastet, mund ndodhë që sot ose nesër të mos kemi më fare të infektuar, por rreziku gjithmonë ekziston. Ankesa për thyerje të rregullave anti-Covid kishte edhe në komuna të tjera, e numri i madh qysh në ditën e parë të fazës së lirimeve u pan edhe në kryeqytet.
Pas një kohë shumë gjatë, rahovecasit e shënuan ditën e Shën Gjergjit pa shkuar në tyrbe, pa rituale, pa tubime të mëdha njerëzish. Megjithatë, thonë se disa prej gjërave mund t'i kryejnë edhe nga shtëpitë. Në 300 vjet ekzistencë është hera e parë që dyert e saj mbahen të mbyllura më 5 maj. Tyrbja e fshatit Pataçan të Rauvecit të martën në natën e Shën Gjergjit po sigurohet nga policia që njerëzit mos të futen në të. Këta të fundit nuk lejojnë grumbullimin e vizitorve për shkak të rrezikut nga koronavirusi. 2-3 ditë para Shën Gjergjit ne bëjmë pastrimin e fshatit, u dvarrezve, mirëpresëm vizitorët këtu. Edhe ka një numër të konsiderueshëm vizitorëve për 5 maj. E ndalja e piknikut dhe pazareve që bën tradicionalisht në këtë datë, i mërziti goxha banorët e këtushëm. Edhe këtu kanë filluar si në fillim fëmijë një herë me ardh, dalojnë atë ty rrit ty zmadhua dhe ka ardhur këtu në përshkak që është gjelbrim, është se ne kanë ardhur janë ardhur këtu njerëzit. Por për festën që shënon fillimin e pranverës, ka disa rituale që mund të kryhen edhe në shtëpi. Natën e Shën Gjergjit, domethënë me të katërtin mbrëmje, fëmijët i kemi nonat neve na kanë lakën marr lula, kanë nuk dushka, na kanë qit në korrit ku na kanë la me ato çajo. Konsiderohet që natën e Shën Gjergjit gati si tradicionalisht nështë përdoret për sheshi me tomël, me bukë kalamajt. E në komunën e Rauvecit, ku tashmë janë 22 raste aktive me koronavirus, thonë se ky vendim do e parandaloj për hapjen e mëtejme të ti. Kemi lëshuar një thirrje, ku kemi angazhuar edhe inspektoratin komunal edhe policinë e Kosovës që të ndërprejnë aktivitetet publike të cilat parashihen që të mbahen, që janë tradicionale që të mbahen me 5 dhe 6 maj. Festa e Shën Gjergjit fillon më 5 maj dhe varësisht prej krahinës vazhdon për 10 ditë radhazi. Kjo karakterizohet me lojra të shumta, me fluks të madh të njerëzve në fusha të gjera pranë tyrbeve apo ndonjë vend banimi të lashtë. Ministria e Financave ka publikuar listën prej 26.422 bizneseve që kanë kërkuar, janë regjistruar për kompenzim nga 170 euro për punë marsit. Në mesin e tyre, po thuhet se ka shumë tentime për keqë përdorim, madje për një kontabilist dyshohet se ka futur vetën e listat e 23 bizneseve. Punën nuk e ndalën gjatë pandemisë. Si barnatorët njëjtë vepruan edhe marketet e furrat e bukës, por disa prej tyre, sipas ministrit në detyrë të financave e transfereve, Besnik Pislimi, e kishin regjistruar gjithë stafin për të marrë kompensim nga qeveria. Në shumicën e raseve është fjala për keqpërdorim. Për shembull, ka rrjedhë supermarketesh që ka qenë hapur gjithkohën dhe megjithatë ka plotësuar kërkesë për kompensim të mbi 1.100 punëtorëve dhe unë e kam ndaluar. Ministria e Financave ka pranuar aplikacione nga 26.422 biznese për kompensim me nga 170 euro për punë marsit. Kreu këti dikasteri ka treguar se vetëm 4.4% e këtyre bizneseve kanë kërkuar kompensim në llogarinë e punëdhënësit, pasi kanë dëshmuar se i kanë paguar pagat e punëtorve. E në mesin e punëtorve ka të atill që kanë aplikuar disa herë për të marë kompensimin. Për shembull, një kontabilist i papërgjegjshëm ka futur veten në listën e punëtorëve të hiqme më pak se 23 bizneseve dhe natyrisht që këso tendenca për keqpërdorim të pakës nuk do të lejohen. Beslimi po ashtu njoftoi se një masë punëtorëve i kanë marrë kompensimet ditën e premte. Pjesa më e madhe do t'i marrin këtë martë, ndërsa ata të cilët nuk i kanë marrë ende mjetet, sipas tij mund të ndodhë që të dhënat janë ngarkuar gabimisht në sistem. Është një tokë në fshatin Prelez të Ferizajt që është bërë mollësheri mes banorëve të atyshëm dhe pronarit të rritësaj. Në fakt, sa herë që ky fundit ndërmerë ndonjë aksion për të nisur punime aty, banorët shkojnë dhe e pengojnë. Kjo tokë vazhdimisht po i qetë në rrugë banorët e Prelezit të Ferizajt. Këtë të martë ata penguan punimet që po bëshin këtu, pasi nuk pajtohen që toka e cila ishte brenda oborrit të shkollës së fshatit, tani ka një pronar të ri. Na nuk e lejuem asmona për shkak mos më rreziku jeta e nxënësav, edhe se rrezikohet jeta e nxënësav, se ku e di ti nesër këtu shka vjen, shka marrën, shka asi.
jeta në zonë sa mos më rreziku, edhe menojm fshati me shfrytzu këtë parcel na si fshat. Edhe pse procesi i privatizimit ka përfunduar qysh në 2014, këta vazhdojnë të insistojnë se toka duhet u përket atyre. O dosht me ordhen, me bisedu me fshator, me thonën toka është t'i dolë tender. A jeni të mendimit me dola pe merni, na e këshmi morë katuni vetë. Madje prillin e vitit të kaluar, disa prej tyre edhe u prangosën, kur policia ndërhyri pas konfrontimit të banorve me punkryesit. Si zgjidhje tash e kanë menduar një takim me kryeministrin. Na jemi me tash, vetë te kryeministri me shkuse tjetër mos, sa kam e. Ndërkaq në komun thonë se janë munduar të gjejnë një zgjidhje të kënaqshme, por se nuk që e mundur. Kemi tentu të arrim një marveshje për këmbimin asoj problemi me disa prona që shtrijen, disa prona në fshatin Prelezë, disa tjera në pjesë tjera të qytetit, mirë po fillimisht nga banorët ka qenë pak me rezervë. Në mbledhjen e fundit të kuvendit komunal, ndërkaq nuk u votua plotësisht shpronësimi i kësaj prone, siç po kërkojnë banorët. Para se të ndahemi, si zakonisht do japim një sy edhe një herë ngjarjeve kryesore të ditës. Korespondencat që i ka siguruar Klan Kosova dëshmojnë se Agon Musliu ishte identifikuar qysh më herët si person me telashe shëndetësore. Kjo edhe nga shkresat e ardhura nga Gjilani, por edhe nga kontrollat e bëra në Prishtinë. Bashkimi Evropian e ftoi presidentin Hashim Thaçi për të marrë pjesë në samitin virtual të Zagrebit, por kryeministri Albin Kurti ka vlerësuar se natyra e kësaj mbledhje ishte e përmasave të liderëve qeveritarë. Në 20:45 në Rubikon, mysafiri do të jetë tashmë ish këshilltari i kryeministrit, politologu Shkëlqen Gashi. Vazhdoni të qëndroni edhe më tutje me Klan Kosova. Natën e mirë.